Një vajzë 14 vjeçare ndodhet në gjendje të rëndë në spitalin e Korçës, pasi më parë është hedhur nga kati i tretë i pallatit ku banonte. Sipas raportimeve paraprake, ajo bullizohej dhe dhunohej nga fëmijët e tjerë të lagjës, të numrit 14. Nëna e saj është shprehur për mediat kjo është një ngjarje e përsëritur, pasi fëmijët e dhunojnë, e tallin në lagje vetëm se janë nga fshati. Madje nëna e 4 fëmijëve ka treguar se epizodi më i fundit ka ndodhur mesditën e kësaj të shtune, ku një vajzë e lagjës ka dhunuar 14 vjeçaren të mitur dhe atë vetë, në momentin që gruaja ka qenë në polici për rastin vajza e mitur është hedhur nga pallati.